Ish kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha feston sot 80 vjetorin e lindjes. Kjo ditëlindje ka gjetur kreun e partisë më të madhe opozitare në arrest shtëpie ku ndodhet prej vjetorit të vitit të kaluar, pasi akuzohet për çështjen e privatizimit të ish kompleksi sportiv Partizani. Në ditën e 80 të lindjes së tij Berisha ka zhvilluar një bashkëbisedim virtual me shqiptarët. Në fjalën e tij Berisha tha se shqiptarët kanë qenë dhe mbeten motivimi më i fuqishëm për të në këto 8 dekada të jetës së tij. Vetë ky udhtim në 8 dekada ka patur momente kur ju me besimin dhe me besimin dhe mbështetjen që më keni dhënë keni rrezikuar, keni treguar veten guximtar, keni treguar veten njerëz të parimeve dhe idealeve të vërteta njerëzore. Keni besuar tek unë dhe në kohrat më të vështira. Keni mbështetur Sali Berishën edhe kur ajo kishte një çmim. Undala për të thënë këto vetëm për të theksuar se sa mirënjohës, sa borxhli, sa i motivuar dhe i frymzuar ndjehet Sali Berisha sot në këtë maje të 8 dekadave udhtim e bukur e them, ja u them ju, e bukur shumë. Nuk kisha ndruar më njëherë se kjo maj do ishte aq e bukur për Sali Berishën. Berisha u shpreh se Partia Demokratike do të vendosë në të ardhmen minimumi një tik 200 euro, paga minimale do të jetë 500 euro dhe pensionet do të dyfishohen. Berisha ndër të tjera shtoi se Partia Demokratike po ecën e sigurt drejt fitores përfundimtare.